Mirëmbrëma shikues të nderuar, unë jam Tefik Salihu, po japim lajmet në televizionin Tema. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor për sonte. Ish komandanti i UÇK-s, kryetari Skënderajt në paraburgim Sami Lushtaku, deklarohet i pafajshëm. Flet votimet për zgjedhjet e 8 qershorit me stem të Republikës së Kosovës. Në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, 4 kandidate janë nga fshati Varosh i Ferizajt. Ish komandanti i UÇK-s, kryetari i Skënderajt në paraburgim Sami Lushtaku, është deklaruar i pafajshëm në shqyrtimin e parë gjyqësor ndaj grupit të Drenicës. Lushtaku ka thënë se aktakuza e ngritur ndaj tij nuk ka asnjë bazë faktike dhe as juridike. Sipas tij, prokuroria ka ngritur aktakuzë ndaj tij, por se nuk e ka gjetur viktimën. Përveç Lushtakut, Haxhës e Jasharit, pjesë e këtij grupi të akuzuarve, janë edhe Sulejman Selimi, Sabit Geci, Avni Zabeli dhe Jahir Demaku, të cilët akuzohen për krime të luftës. Numri vjetor i krimeve financiare të evidentuara nga Policia Kosovës, Dogana dhe Administrata Tatimore e Kosovës është rritur në mes të viteve 2012 dhe 2013 nga 2184 deri në 3537 krime, thuhet në raportin 3 mujor të strategjisë kombëtare, e cila ka për qëllim parandalimin e ekonomisë jo formale, pastrimin e parave, financimin e terrorizmit dhe krimeve financiare. Ministri në largimi financave Besim Beqaj ka thënë se këto të dhëna dëshmojnë se proceset e zbulimit dhe hetimit të autoriteteve kombëtare janë zhvilluar sa i përket luftës kundër pastrimit të parave dhe krimeve të tjera financiare dhe ekonomike. Komisioni Qendror Zgjedhor ka miratuar flet votimin për zgjedhjet e 8 qershorit. Flet votimi përmban stemën e Republikës së Kosovës, e cila kishte munguar në zgjedhjet lokale. Gjithashtu është kërkuar që edhe iniciativat qytetare të kenë logot e tyre në flet votime, ashtu siç e kanë të gjitha partitë tjera politike. Në flet votim po ashtu shkruhet që duhet të votohen më së shumti 5 kandidatë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve organizoi tërheqjen e shortit për radhitën e subjekteve politike në flet votime. Në garë ishin 18 parti politike, 7 iniciativa qytetare, 1 kandidat i pavarur dhe 4 koalicione. Lëvizja vetëvendosje e ka numrin 35, Partia Fort numrin 37, Alianca Kosova e Re numrin 40, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës numrin 44, Lidhja Demokratike e Kosovës numrin 54, Partia Demokratike e Kosovës numrin 58, Nisma për Kosovën numrin 59, Partia Rome e Kosovës numrin 34, Partia Turke numrin 57, Koalicioni për Gorën numër 28, Lista Serbe numër 38 e të tjera. Në vazhdim njoftojmë të ndiqni disa informacione nga Kosova dhe rajoni të përmbledhura në blok. Qeveria e Kosovës i ka ndarë 350.000 euro shtes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për përgatitjen e zgjedhjeve të 8 qershorit. Me gjithë kërkesën e KÇZ-s për 493.000 euro, zëvendës kryeministri Hajreddin Kuçi tha se qeveria është e gatshme që, nëse është nevoja, të ndahen edhe mjetë e shtesë. Në takimin e këshillit kombëtar kundër korrupsionit, presidenti Atifete Jajaga ka thënë se drejtësia në Kosovë duhet të jetë e pavarur plotësisht dhe e pandikuar politikisht, ndërsa pret që zgjedhjet parlamentare të dëshmojnë seriozitetin e institucioneve për mbrojtje të zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara, Tracy N. Jacobson, ka kërkuar që të gjithë ata që provojnë të cënojnë procesin zgjedhor duhet të përgjigjen para ligjit dhe të marrin dënimin e merituar. Zgjedhjet parlamentare të 8 qershorit në Kosovë do t'i monitorojnë 90 vëzhgues nga Bashkimi Evropian. Ata nga e diela do të sistemohen proporcionalisht në të gjithë Kosovën. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, është shprehur e kënaqur që zgjedhjet do të vëzhgojnë nga afër nga Bashkimi Evropian, si dhe nga organizata dhe mekanizma të tjerë ndërkombëtar.
Ekipi mjekësori kardiokirurg nga qendra spitalore universitare Nën Tereza nga Tirana kanë realizuar dy operacionet e para në kardiokirurgji që shënon nismën e bashkëpunimit me personelin mjekësor të qendrës klinike universitare të Kosovës. Ky bashkëpunim është fryt i marrëveshjes e lidhur ndërmjet ministrive përkatëse të Kosovës dhe të Shqipërisë dhe pason operacionet e përbashkëta të kirurgëve nga spitali i Shkodrës dhe ai i Ferizajt. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare që do të mbahen në Kosovë do ta kenë edhe të veçantën e vet. Në listat për deputet në Kuvendin e Kosovës janë përfshirë 4 bija të fshatit Varosh të Ferizajt. Ato vinë nga partitë ndryshme, por thonë se do të jenë zë unik për të mirën e qytetarëve. 4 kandidate për deputetet të Parlamentit të Kosovës nga Ferizaj vinë nga fshati Varosh. Edhe pse ato përfaqësojnë partitë ndryshme politike, misionin e kanë të njëjtë, të bëhen zë i fuqishëm interesave të qytetarëve të vendit. Bijat e Varoshit, që sot po jam syen parlamentit, mësimin fillore përfunduan në këtë shkollë. Kandidatet, si Navere Rysha nga LDK-ja, Megjide Topalli nga PDK-ja, Edona Shabani nga Nisma dhe Teuta Musa nga LDK-ja, thonë se nuk e shohin njëra tjetrën konkurente, përkundrazi, ato krenohen se Varoshi ka vajza me ambicie. Unë ndihem mjaft mirë dhe mendoj se është kjo për të vlerësuar. Në Varosh flitet për një demokraci të mirëfillë dhe thjesht ju ka dhënë mundësi femra të garojë kësaj rrode. Madje jo vetëm në Varosh, por në krejt qytetin e Ferizajt duket se femrat janë kandidate nga fshati Varosh. Kjo nuk do të na jep atë mundësinë të themi se jemi kandidate vetëm të fshatit Varosh, mirë po jemi kandidate të qytetit tonë, Fillimisht mandej edhe qytetet tjera, gjitha qytetet tonë, ne kemi bazën tonë dhe këtu njerëzit na besojnë. Ndihem shumë mirë që janë vendosur fshatit Varosh dhe Varoshi ka femra intelektuale të cilat mund të konkurrojnë për Kuvendin e Republikës Kosovës që mund të përfaqësojnë vlerat dhe kërkesat e vendasëve tanë. Mendoj që konkurenca është e pranueshme gjithherë dhe kjo tregon që fshati ka femra të cilat mund të jenë pjesë e së ardhmës. Duhet pas parasysh se ne të gjitha jemi kriju si personalitete nga po ky vend ku jemi tashmë, duke i falendëru familjarëve tanë, duke i falendëru etapë, në për etapa, mësimdhënësve, arsimtarëve, profesorëve, farefisit dhe kushërinjëve, ne jemi të radhitura në për subjektet të ndryshme, është e vërtit, është një ndirë për ne, po është një ndirë edhe për fshatin, do të mundohemi të i përfaqësojmë dhe njësisht. Unë mendoj se kjo tregon se ka vlera dhe se cila me meritat e saj do me thonë hynë në garën për kandidate për deputete në Parlamentin e Kosovës. Do të thotë mu më vjen mirë që janë edhe 3 kandidate tjera nga Varoshi, kështu që ju uroj sukses të gjitha kandidateve edhe se cila letë konkuron me vlerat e saj edhe të arrinë sukses. Se sa do t'ja shohin hajrin varoshasit dhe qytetarët e tjerë të Kosovës këtyre kandidateve nëse marrin mandatin e këto zgjedhje, ato shprehen vetë. Mendoj se po, sepse edhe Varoshi, po edhe qyteti Ferizajt, sa ma shumë që t'ka përfaqësues në Kuvendin e Kosovës, ata do t'lëvojnë dhe do t'punojnë për Ferizajnë dhe për rejten. Dhe besoj shumë se qytetarët e Ferizajt tani më janë vedisuar dhe votën e tyre do t'a ndali në qytetin e Ferizajt, jo të ndodhë si për mandatet tjera. Fshati Varosh ka mundësin të bëjë zgjedhje në duhur në momentin e duhur, kush është më i mirë të kandidoj dhe të përfaqësoj dhe njësisht jo vetëm fshatin, por edhe gjithë qytetin. Tani ka ardhë koha që më mështë të bëhen votimet në bazë të krye familjarit për të bëhet të zgjedhja e duhur. Tani fakti që jemi 4 konkurente nga fshati hynë, tregon që fshati ka femrat të cilat mund të përfaqësojnë sa më denisisht fshatin tonë dhe gjithë qytetin e Ferizajt. Ne do të jemi përfaqësuesit të qytetarëve të Ferizajt dhe të tërë Kosovës. Do të mundohemi me zbatu programin dhe përfitimet për gjithë qytetarët që janë të nevojshme, ku parashihet se me subvencionime bursore parashihen 500 milion euro. Nga këto do të jenë përfitues edhe farmerët edhe buqet nga Varoshi, po edhe të gjithë qytetarët e tjerë. Unë mendoj se në radhë të parë na hym aty për të përfaqësuar qytetarët, interesat e qytetarëve, edhe besoj se në mënyrën më të mirë ne do të mbrojmë interesat e qytetarëve sa i përket për një jetë më të mirë, për një jetë më të dinjitetshme.
Përveç Bijave të Varoshit, kandidate për Parlament të Kosovës nga Komuna Ferizajt janë edhe dy zonjat të tjera, Lumnie Murina nga Vetëvendosja Ferizajt dhe Merita Mustafa nga Vetëvendosja në Prishtinë. Nxënësit e klasave të nënta sot ju nënshtruan testit të arritshmërisë. Sipas autoriteteve përgjegjëse, gjithçka ka shkuar sipas planit, kurse rezultatet e testit do të publikohen më 9 qershor. Rreth 1900 nxënës të klasave të nënta, të shpërndarë në 4 qendra, ju nënshtruan testit të arritshmërisë në Ferizaj. Sipas drejtorisë komunale për arsim, testi ka nisur me kohë dhe gjithçka ka shkuar mbar deri në fund. Ka fillu gjithçka me kohë, përgatitjen e bën me kohë, dhe gjithçka është në rregull. Po fillimisht se cilën paralela, po se cilën klasi kemi nga dy vëzhgues, një do të administratues, administrori, tjetri është vëzhgues, ku i kemi gjithsej 84 paralele, do të mbi 170 vëzhgues do të jenë. Edhe zyrtarë të Ministrisë Arsimit e konfirmuan mbarvajtjen e procesit të testit të arritshmërisë. Domethënë gjithçka ka shkuar rregull, përgatitjet kanë qenë nivel. Nuk ka pas tërë me tani, asnjë problem nuk është evidentu, është një qetësi, një atmosferë punë, thamë, nga në mësim dhe nxënësve dhe administruzve, kështu që tërë me tani gjithë shka është duke shku në regullë. Nxënësit Ferizajës të klasëve të nënta për 3 orë ju përgjegjen 100 pyetjeve nga lëndë të shkencave natyrore dhe shoqërore, nërkaq rezultatet e këtij testi pritet të publikohen më 9 qershor. Qendra Serazhem në Ferizaj bashkë me klientët e saj si dhe me ndihmën e familjes ja kanë siguruar një aparat për trajtim shtëpiak Laurent Muratit nga Kaçaniku. 13 vjeçari do t'u jap fund mundimeve për të udhëtuar deri në këtë qendër për trajtim. Laurent Murati është një djalosh 13 vjeçar nga Kaçaniku, i cili gjatë mjekimeve jashtë Kosovës kishte pësuar paralizë. Familjarët, pasi provuan trajtimin e tij në qendrën Serazhem të Ferizajt, vërejtën përmirësime të dukshme tek i biri. Duke parë progresin e Laurentit dhe pamundësin e familjes së tij që ta blej aparatin për trajtim shtëpiak, klientët e kësaj qendre i dolën në ndihmë. Pasi që hetum që kjo aparat po i ban mirë, ka fillu me lëviz ka përmirësimi edhe morëm iniciativë për me mbledh holla, me blej aparatin, për me pas, me posedu aparatin në shtëpi, mos më mundu për ditë me ardhë këtu, me kolicë, me taksi, me bën shpenzime rrugore. Vlen me përmend edhe furën e Mikelit, zotrien, djalin e Mikelit, Noa Lymezi, ai mi ka dhonë 50 euro. Krahas klientëve, edhe organizata Serazhem Diari ndihmoi Laurentin duke dhuruar edhe një pjesë shtesë të aparatit në vlerë prej 550 eurosh. Na nuk kemi mbështetje nga kompania Serazhemit, po faktikisht na këtë punë punojmë me zemër dhe me shpirt, se këtu po luftojmë për shëndet, edhe po punojmë për shëndet. E nëna e Laurentit është mirënjohëse për të gjithë ata që kontribuan dhe po vazhdojnë të kontribuojnë për shëndetin e djalit të saj. Na tash 2 muaj po vim këto, edhe mas një javë, çdo 10 ditë, fillimi parë ka qenë progresit e dore majt, se djali ka pas dorën krit në byllënë, tash ka filluan gjishtat me lëviz, po dhe në kontrol, në gjumë, është ma i qetë, ka pas ftofje trupit, tash ka nxemje, do me thonë qarkullimi i gjakut, veç dal ga dal, po shumë i progres të kjo. Dhe i falenderoj njëherë krejt stafin e klientat e krejt kush ka bu ma të miren për muë. Aparati për trajtimin shtëpiak të Laurentit kushtoi rreth 1200 euro, ku 950 u siguruan nga kontributi i klientëve të Serazhemit, e 300 të tjera i kishte mbledh familja e tij. Duke i uruar Laurentit progres të më të tjeshëm, ne përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.